Të dashur lexues, ju në gjatjeta, duhet t'ju flas shkurt, po ndoshta pak si gjatë, edhe pa zhurmë lidhur me një video material I cili doli nga një person I quajtur Florent Zeçaj. Florent Zeçaj më sulmoi publikisht për rreth 7 minuta. Më shpalli njeri që sipas tij flet shqip e mendon serbisht, më paraqiti si armik të UÇK-s, më lidhi me shpifjet vjetra, me emailët fabrikume, me pretendime pa asnjë provë, dhe më pas më tha se shteti I Kosovës dhe drejtësia duhet të merren me mua me njëherë që unë shkel në aeroportin e Kosovës. Unë ju përgjigja aty ku ai e hapi sulmin publikisht me koment në videon e tij. I kërkova një gjatë thjesht, nuk I kërkova britme, nuk I thash ndonjë patriotizëm teatral, as flamojnë në sfond, as mallkime, I kërkova prova. I thash, trego ku e kam sulmuar luftën shkrimtare, trego cilin paragraf, të cilin dokument e kam shtrembru, trego cilin fjali e kam fabriku, trego cilin citim e kam nxjerr gabim nga dokumentet që I kemi lexuar në si redaksi, trego kur dhe në çfarë konteksti ta pas kam përmendur emrin, sepse dorë në zemër në lidhje nuk kom pas që ka ekzistu ky njeri. Për hir të parë që e mora vesh që ky ekziston, edhe vepron në hapësirën publike, ishte kur në ditën e pardjeshme një prej lexuesve të mi ma bani tag në video postimin e tij, të cilin pastaj e pash edhe ai po fillon, thot ma pas ke përmend emrin. Qysh ta pas na përmend emrin kur ty s'pedi kush je më spari? Për çka kom pas arsyen me ta përmend emrin? Do të thon fillon me rrana. Ai pas pyetjeve të mia nuk tregoi asgjë, sepse nuk kishte çfarë të tregonte. Pastaj çfarë ndodhi? Ai filloi të tërhiqej. Tha se do ju përgjigj pyetjeve të mia, komenteve të mia në Facebook. Ai tha se nuk më kishte akuzu, por vetëm kishte bë pyetje. Kjo është teknika klasike e shpifësit. Fillimisht të hedh balt në publik, pastaj kur ti I kërkon I përbaltnumi, I kërkon prova, thot jo, unë veç pyeta. Jo, Florent, ti nuk pyete, ti etiketove. Kur I thu një gazetari se flet shqip dhe mendon serbisht, nuk jetu bë pyetje, jetu shënjestru. Kur e pyet gazetarin, a ka gjak shqiptarin vena, nuk jetu bë debat, jetu e nxjerr jashtë trupit moral të kombit. Kur thu se prokuroria duhet merret me të sepse sa herë që shkel në aeroport, nuk jetu kërku llogari profesionale, jetu bë thirrje për persekutimin e gazetarit. Pastaj I dashun publik erdhi edhe shpifja tjetër prej tij. Ai tha se sipas disa ish aktivistëve të vendosjes, unë pas kam pasur për detyrë ta rrëzoj foltorën e Kuvendit ditën e shpalljes së pavarësisë. Apo e kuptoni nivelin e çmendurisë? Një prall absurde, pa emën, pa datë, pa dokument, pa dëshmitar publik, pa asgjë. Disa persona thanë, kaq, po kjo nuk është gazetari. Kjo është kafaz I shpifjes. Merrni me men, unë nuk kanë lidhje me vetëvendosjen si parti prej vitit 2007. Prej vitit 2007. Në 2007 e tutje, unë kam fillu me punu me media ndërkombëtar duke I raportuar konfliktet armatosura në lindjet mesme. Dhe ky shkon edhe rend, thot që detyra jem pas ka qenë me rrëzu foltorën e Kuvendit. Merreti me men. Nëse dikush ka pretendim, unë I thash, le ta nxjerr emrin, le ta nxjerr provën, le ta nxjerr dokumentin, po ndryshe kjo është vetëm fabrikë e baltës. Çka jetë boti? Pastaj ai solli edhe pretendimin për një lloj emaili të supozum ku gjoja unë pas kam qenë punëtor I shërbimit sekret serb. Paramenoj. Dhe çfarë tha? Tha nëse është fake, demek false, dile sqaro. Unë me dal me t'i sqaru rranat e tua, unë me dal me t'i sqaru ty fabrikimet që te I maron për dita, për t'ja je normal bre. Jo zotni, ti nuk mundesh me hedh një fabrikim publik, pastaj me alon viktimës barën për me pastru baltën që te e bën. Në gazetari, ai që akuzon duhet me provu, duhet me dëshmu, ai që shpif duhet mu përgjigj, ai që publikon një pretendim,
e mban barrën e verifikimit. Prandaj ne si redaksi, pavarësisht thashëthëmeve, fjalimeve, ndonjëherë edhe pretendimeve të besueshme të burimeve tona që i kanë lidhur me entitetet ose grupet ose individet që ne shkruajmë, pa i vërtetuar ato pretendime ne asnjëherë nuk i qesim publik. Edhe mundemi me thonë, po, ju besojmë burimeve tona sepse kanë kredibilitet, janë të konfirmuara. I kemi pa raportet të certifikuara. Mi po nuk themi, sepse e analizojmë peshën e rëndësisë atë informacioni, a do të bënte më shumë dëm nëse e hedhem të pavërtetuar, apo më shumë dobi. Kjo është e rëndësishme. Pastaj verifikohet informacioni në forma të ndryshme, në të paktën 3 forma që ne e bëjmë vazhdimisht. Prandaj dashur publik, ju që na keni lexuar, ju e dini që materialet tona asnjëherë nuk janë kontestuar nga askush. Çka kanë bërë të gjitha palët për cilat ne kemi shkruar, gjithmonë më kanë sulmu mu. Edhe qysh më kanë sulmu mu? Me shpifje, me qësi seksera mediatik si ky zotnia Florent Zeçaj, që delë dhe hedhë në i baltë aty dikon, e ta në thot jo, thot ti dush me dalë me sharu. Qush një sekund, ti po rranë diçka, unë tash me ta sharu rranën tonde. Jo, zotni, ti dush me sharu rranën tonde, se ti pëmaron, unë s'pëmaroj. Këtu është thelbi. Florent Zeçaj, i dashur publik, nuk kundërshtoi asnjë raportim të kronikave të Barutit. Asnjë. Nuk ka sjell asnjë dokument kundër nesh, nuk ka tregu asnjë citim të gabum ku na kemi gabu diku në rreshtat e artikujve tonë, nuk e ka rrëzu asnjë fakt, nuk ka prek asnjë prej dosjeve të cilave ne ju kemi referuar dhe të cilat ne gjithmonë, si që dini dashur publik, u a japim në fusnota në mënyrë që ju të mund ta shikoni, të lexoni vetë edhe ta përballni me atë që ne shkruajmë dhe me realitetin në terren, të cilin ne e shoshisim në forma të shumë thjeshta që juve t'ju japim sa më shumë kontekst që ju t'i kuptoni rrethonat. Edhe të mund t'i verifikoni ato rrethona. Pra, nuk u mor me provat, u mor me mu. Si që thash dhe më herët, duke qenë se asnjë prej artikujve tonë që i kemi shkruar nuk është i pavërtet, është i verifikuar dhe i konfirmuar, këta gjithmonë më sulën të më sulmojnë mua. Sepse, kur nuk mundesh me rrëdzu dokumentin, nuk mundesh me rrëdzu të vërtetën e tregimeve tona, ata shkojnë edhe sulmojnë njeriun që i mban këto tregime, që e mban këtë dokument dhe që e tregon këtë tregim. Kjo është arsyeja pse unë ju përgjigja atij me forcë, sepse më dogje e vërteta, siç tha ai në njërin prej komenteve të tija kur u përgjigj ndaj meje, por sepse kjo nuk ishte e vërtetë. Kjo ishte një përpjekje për ta kthyer gazetarin në shënjestër. Unë e thash të qartë, në asnjë rresht të kronikave të Barutit nuk është sulmuar lufta çlirimtare e popullit të Kosovës. Ne e bajmë dallimin në mes të UÇK-s si luftë çlirimtare dhe individëve që dyshohen se akuzohen për krime politike, vrasje, përfitime dhe pushtet të dhunshëm gjatë dhe pas luftës. Ky dallim i dashur publik është themelor. Ky dallim është juridik, ky dallim është moral, ky dallim është njerëzor. Ata që duan ta fshihin këtë dallim, duan ta fshihin veten pas emrit të lavdishëm të UÇK-s. Duan që çdo pyetje për krimet e gjatë luftës dhe pas luftës të shpallet si sulm ndaj luftës. Duan që çdo dokument i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë së Hagës të shpallet propagandë serbe, edhe pse këta janë ata që e kanë marrë vetë atë Hagë. Duan që çdo gazetar që lexon prova të quhet tradhtar, në mënyrë që gazetarët e tjerë të mos guxojnë të lexojnë prova, në mënyrë që lexuesi të friksohet të lexojë shkrimet e këtij gazetari që i shkruan këto tregime, sepse fillon me dyshu a mos po i lexojmë materialet të shkruara nga Serbia. Po jo i dashur publik, këto janë të vërtetat. Prandaj, unë ju them atyne, po edhe publikisht si që kanë thënë shumë herë, kjo loj ka marrë fund. Lufta çlirimtare nuk është pronë private as e Hashim Thaqit, as e Sami Lushtakut, as e Ramush Haradinat, të 3 entitete, grupime, individ që vetë Florent Zeçaj
i përmen në videon e tij dhe mundohet me i mbështet. Nuk është pronë private e asnjë kaste kriminale politike, që jo vetëm se ka plaçkit Kosovën për 20 vjet rresht, por e kanë plaçkit edhe fondin e 3%, e kanë vjedh fondin për shtirimin e vendit. Këta janë ata njerëz. Lufta e lavdishme e ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe vetë ushtria shërimtare e Kosovës nuk është bërë mbulesë për krimet e individëve dhe grupeve kriminale që veç se kanë plaçkit fondin e luftës, i kanë vrarë patriotët tanë, i kanë vrarë gazetarit, i kanë vrarë politikanët. Ata kanë plaçkit Kosovën për 20 vjet rresht mas luftës. Ata kanë botën të vrasje edhe ndaj presidentit Rugova 2 herë. E tani vinte pjesa fort interesante asaj çka thot Florent Zeçaj dhe çfarë bëri. Pas gjithë kësaj turbullire që ai kishte nisun, ai sot ma kishte bë blok. Po, më ka bloku. Dhe çe po ju kallzoj? Çe po ju kallzoj dëshmin? Edhe pse na e shkruajtë më herët një artikull, çe. Që kjo është përgjigjja ime ndaj tij, ku unë e ndaj videon e tij në profilin tim, edhe çe. Nuk duket, pse? Se ma ka bo blok. Ku të shkojna me i këto, te kronikat e Barutit, edhe për t'ju dëshmu i dashur publik, shkojna te profili jam, këtu e shini komentin tam, edhe videon e tina. Pra me profilin e kronikave të Barutit, unë muj me pa videon e tina që e kom nda këtu, që flet për baltnime ai. Po mu, anë shëja far fotografie, një far bose, një far pale ku shko ka kë. E mu i dashën publik, ma ka bo blok, pra ta shëndrova profilin të Vudi Gjumshiti, edhe që. Nuk do këtë ma postimi i tina që këtu e keni. Për dëshmi. Pro, para menone, ma ka bo blok. Sepse kur u përpoq me arsyetu poshtërsinë e tij, për baltnimin e tij, operacionin e tij të tentim faktikisht është u përgatit, këta qësh jënë tur. Kjo është saktësisht që she dokumenton hulumtimi ynë i 4 shkurtit ku flet për skemen e vrasjeve politike të Hashim Thaqit. Kjo veç e vërteton ato që na kemi butu me 4 shkurt. Kjo që ka po bon Florent Zeçaj edhe krejt rjeti i sekserve mediatik të shikut vrastar, ndaj meje, është e vërtetuar edhe nga aktakuza e gjykatës speciale të Hagës, e cila është botuar në muajin qershor nga prokuroria dhe ne jemi duke shfletuar ato, i ka 711 faqe, prandaj edhe kemi fillu me shkru artikuj seri ku po e zbërthejmë cop më cop se për çka po shkruhet aty, për çka po akuzohet. E problemi që këta e kanë, kur po e zbërthejmë në atë dokument, kur po e zbërthejmë atë akuzën, është që po mirët vesh. Publiku pe merr vesh nëpërmjet kronikave të Barutit, sepse arsyen pse këta janë Hag, nuk janë Hag për luftë qytetare. Nuk janë Hag pse kanë dashur me shliru Kosovën. Janë Hag se kanë vra çlirimtar, kanë vra luftëtar të UÇK-s, kanë vra komandanta të UÇK-s, kanë vra politikan, kanë bo tentim vrasje ndaj presidentit Rugova, kanë bo vrasje të gazetarëve, që kjo është arsyeja pse këta janë Hag. Që ta keni parasysh, këta nuk janë Hag për shkak të asaj që këta pretendojnë rrejshëm, grupi kriminal i shikut, edhe vrastar, edhe sekserët e tyne mediatik, që pretendojnë rrejshëm që ata janë Hag se janë çlirimtarë ose se kanë shku me shliru venin. Jo, janë Hag sepse kanë vra shqiptar. Lufta e vrasjes së shqiptarëve, majnë në men këtë sen i dashur publik. Lufta e vrasjes së shqiptarëve, prej shqiptarëve fillon prej ardhjes së Hashim Thaqit në krye të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Dhe Hashim Thaqi nuk ka ardhur aty
që shtojnë e fjallë anglisht out of the blue, pej kaltërsis, pej qiellit. E ka sjell shërbimi sekret francez, i cili e kishte rekrutuar sipas burimeve tona të vërtetuara të shumë feshta ndërkombëtare, por e konfirmuar edhe nga vetë drejtuesit e DGS-s franceze, e konfirmuar se e kishin rekrutuar atë me instruksione të shërbimit serb të sigurisë nga regjimi gjakatar i Miloševićit. E kishin rekrutuar, e kanë instaluar në krye të shtabit përgjithshëm të UÇK-s, duke i bërë puç kokës politike të ushtrisë shqiptare të Kosovës me fillimin e vrasjeve të krerëve intelektual politik të UÇK-s që ka qenë Behajdin Hallaçi. Dhe të tjerët pastaj që vinë ranë që edhe atë akuza Hagës e shtjellon ato tema. Edhe pse është e redaktume, ne kemi arrit me i deshifru një numër të tregimeve, ende jemi duke punu, sepse jemi duke folë edhe me dëshmitar, jemi duke folë edhe me njerëz familjarë të dashurit të cilve janë vra. Prej dorës së zezë Hashim Thaqit. Prej dorës së zezë strukturës kriminale që Hashim Thaqi kur është instalu në krye të shtabit përgjithshëm të UÇK-s me puç nga shërbimi sekret francez, këta njerëz janë vra. Dhe që kjo është problemi kryesor që shiku vrastar është u munu me luftu në një përpjekje me përbaltnu identitetin tem, edhe imazhin tem, me rrena, me fabrikime, me sekseret e tyne mediatik të tillë si që është Florent Zeçaj. Si që dini, të partë që i kanë dërgu kanë qenë Halit Sahita e Milaim Zeka gjatë vitit të 2025, edhe ata janë përpjek me ndërtu kompromat ndaj meje në mënyrë që pastaj me shantazhu për me punu për ta që me godit integritetin e sistemit të drejtësisë së Kosovës në Hagë, edhe me godit vërtetën, pra mos me marrë vesh populli se çka ka ndodhur. Mirë po, kanë dështu sepse në radhë të parë jam rrit me shpirt të integritetit njerëzor, moral edhe pe shpis tem, pe prindvet mi. Më kanë thonë që e huja është e huj, edhe rena është ren, edhe korrupsioni është korrupsion, edhe nuk bën me i bo kur të zeza kërkujt. Në radhë parë, për çat arsye kanë dështu. Në radhë dytë, për shkak të aftësive të mia profesionale që kom arrit me i zhvillu fal punës 20 vjeçare me media më prestigjioze ndërkombëtare si që janë New York Times, Washington Post, Der Spiegel i Gjerman, Guardian, Sunday Times e të tjerë, ku kategoria e sekserit Florent Zeçaj do në më kallëzu mu që ka do më thonë gazetaria. Merret i me men. Gjithsesi, le të vazhdojmë që ta spjegojmë e ta zbërthejmë pse unë mendoj se Florent Zeçaj më blokoj sot, se sot ka ndodhur kjo. Unë nuk mundem me hyn kokën e tina, e kuptueshme ajo, por mundem me analizu sjelljen e tij dhe sjellja e tij i dashur publik tregon shumë. Ai mund të jetë tërhequr sepse e kuptoi që nuk kishte prova. Edhe ka ditë që nuk ka pas prova dhe në fillim kur ka ardhur ashtu me video. Mund të jetë tërhequr sepse çdo përgjigje e imja në komentet e tij e detyronte të ballafaqohej me pyetjen e vetme që ai po e shmangte. Ku janë faktet? Mund të jetë tërhequr sepse komentet publike që po ja bëja unë, po e zhvendosnin debatin nga mallkimi i tij ndaj meje tek kërkesa e llogaridhënies për dokumentim të pretendimeve të tij. Dhe në atë terren, ai nuk kishte asnjë armë, sepse s'ka dëshmi, kur ti rran fabrikon nuk i dëshmi. Ai i dashur publik ishte i fort përballë kamerës së vet, por u bë dobët kur filloi me u përballë me mua, me kërkesat e mia për prova në pretendimet e tij. Kjo është arsyeja pse bllokimi nuk është aq detaj teknik që më ka fut blok ai musat. Është akt politik, është pranim i heshtun se debati i hapun nuk i leverdiste më atij. Sepse kur ti je i sigurt në atë që e thua, nuk e fshin kundërshtarin. Kur ke prova, nuk e bllokon. Kur ke dokumente, nuk ja mbyll gojën tjetrit. E lën publikun me e pa, me krahasu edhe me gjyku. Qashtu që shon veç ja mora postimin e tij trap, e shkrova mendimin tem edhe pyetjet e mia trap,
edhe e bona share në murin tem. Unë nuk i kam problem që publiku me po çka po thot ai, sepse e di që çdo gjë që ai po e thot është right. Edhe nuk mundet me u dëshmu, sepse është thjesht shpifje, operacion, linçimi. Arsyen tjetër pse na duam që të shkruajmë për krejt këto veprimtari është sepse ne pa bërë punë ekstra, thjesht po na vërtetohet atë që ne kemi botuar me 4 shkurt të këtij viti, ku e quajmë skema e vrasjeve politike të Hashimthaqit. Si që thashëm më herët, kur ki vetëm shpifje, atëherë duhet me kontrollu mekanizmin e skemës, duhet me fshi shpifjen, duhet me fshi komente që kërkojnë llogaridhënie ndaj shpifjes tonde, duhet me bloku personin ndaj të cilit po shpif, siç edhe më bllokoi mu Florent Zeçaj. Duhet me mbajt publikun larg përgjigjes, prandaj mi ka fshi dhe komentet e mia që ja kom bë të njëjtat në postimin e tij në video. Se kur ja çova në komentet në postimin e tij, njerëzit fillon me reagu ndaj komentit tam. Njerëzit fillon me abo like përgjigjes time. Njerëzit fillon me komentu, me bo pyetje shtesë ndaj meje, edhe unë ju përgjigjesha të lexuesve të ti. E kur e ka pa kjo që lexuesi i ti po ma bon mu like, kjo trishtu. Se e ka pa që po e humb betejën me rënën e ti përballë të vërtetave të mia që unë i dokumentoja. Sepse siç e keni pa ju, të dashur lexues, nëse e keni vrejt përgjigjen time, për çdo pretendim që e kom bëj, kom dhënë linkun për me mujt me lexu artikullin për të cilin kam shkruar. Prandaj, i dashur publik, unë jam këtu sot për mi o thonë qartë. Kjo nuk është përplasje personale mes dy njerëzve që nuk pajtohen. Që ai përpiqej me kërku, me u taku me tohon. Zot na ruaj. Kjo është një pamje e vogël e një problemi të madh në Kosovë. Sa herë që gazetaria prek dosje të rënda, sa herë që dokumentet nxjerrin emra të mëdhenj, sa herë që dikush flet për vrasjet politike, plaçkitjen e fondeve të çlirimit, friksimin e dëshmitarëve dhe përdorimin e luftës si mburoj, menjëherë del dikush dhe përtet Trator, gjak serbi, a ki gjak shqiptar në vena tua. Apo këto me fakt që si sekseri mediatik. Kjo është metoda e shikut vrastar. Qështu, pikërisht në qëtë mënyrë, ja këshin pas bo, si pas dokumentit Hagës, Jakub Krasniqi dhe Recep Selimi, të nxjerr komunikata, të i etiketu njerëzit, para prakesh dhe pas etiketimit njerëzit janë vrarë. Kjo është tratar, kjo është të bo vllavrasje, kjo është të bo kështu, kjo është të bo ashtu. Edhe keni mu dënu me ligjet e luftës. Edhe bum, janë vrarë njerëzit. Një numër të madh të njerëzve që janë vrarë, jemi përpjek me i verifiku si redaksi dhe halo jemi proces të verifikimit, para menoni, janë etiketu si shpioj, nuk kanë dalë që janë shpion. Për kundrazi kanë dalë që kanë qenë kontribuës të mëdhej të patriotizmit, çlirimit venit, bre. Para menoni, bre, i kanë vrarë çlirimtarët, bre, zoti, kur ven mos i lasht këty në njerëzve. Se dikush mund me argumentu me thonë kanë gabu, okej, edhe nëse kanë gabu, këta duhet më përballë në pasojat e veprimive tyne të gabume. Sepse na duhet me pas shembuj çka do me thonë me bo gabim. Në mënyrë që tjetri mos me guxu me bo, as me menu me bo gabimin më. I dashur publik, kjo është metoda e shikut vrastar. Nuk lexojnë, nuk kundërshtojnë, seksert e tyne sidomos. Nuk verifikojnë, nuk debatojnë, po thjesht etiketojnë. Sepse etiketa është ma e lirë se argumenti. Shpifja është ma e lehtë se hulumtimi. Mallkimi është ma i shpejt se dokumenti. Por ne, në redaksin tonë, në Londër, Kronikat e Barutit, nuk do ta lejojmë këtë. Kronikat e Barutit nuk është kriju për me i knaq klanet politike. Nuk është kriju për me u përkull para veteranëve të rënd moralit publik. Nuk është kriju për me u friksu nga hijet vrastare të shikut, as nga portalet e pagume prej tyne, as nga komentet linquse, apo nga njerëz që bëjnë video të fabrikuara për të fabrikuar armiq të tillët si Florent Zeçaj. Na jemi këtu i dashur publik për dokumente, për të vërtetën, për dëshmi, për prova. Florent Zeçaj mundet me bloku mu, qysh edhe më ka bloku, por ai nuk mundet me bloku të vërtetën.
Nuk mundet me I fshi komentet. Ai mundet faktikisht me I fshi komentet, ju kërkoj ndjes se ishte një lapsus I të menduarit. Mundet me I fshi komentet, por nuk e fshin dot gjurmën. Mundet me mbyll postimin, por nuk e mbyll dot debatin. Mundet me ik nga pyetjet, por pyetjet mbeten. Ku është prova se unë e kam sulmu Çekën? Ku është prova se raportimet tona janë të rreme? Ku është prova se dokumentet që ne I kemi cituar janë të fabrikuara? Ku është prova se unë kam punuar për Serbinë nëse pas kam punuar për Serbinë? Ku është prova për prallën e foltores së kuvendit? Ku është prova për çdo akuzë që e hodhi ky sekser në publik? Nuk ka. Ka vetëm zhurmë. Dhe kur zhurma përplaset me dokumentin, zhurma fiket. Prandaj ai më bllokoi sot. Kjo është arsyeja pse ai më bllokoi, sepse unë nuk e friksova atë me britma. Jo sepse unë e kërcnova me ndonjë gjë, por sepse e detyrova të qëndroj përballë të vetmës gjë që njerëzit si ai nuk e durojnë dot, provës. Dhe këtu duhet ju them diçka edhe më të rëndësishme. I dashur publik, mos benin kurthin e tyre. Mos e pranoni logjikën se kushdo që kërkon drejtësi për krimet e pas luftës apo vrasjet politike edhe atyre gjatë luftës është kundër Çekës. Kjo është gënjeshtra më e madhe që është shitur popullit ton nga shiku vrastar dhe strukturat vrastare të Hashim Thaqit. Të kërkosh drejtësi për të vrarët shqiptar nuk është tradhti I dashur publik. Të kërkosh të vërtetën për gazetarët, aktivistët, politikanët dhe luftëtarët e lirisë të vrarë pabesisht gjatë dhe pas luftës, nuk është sulm ndaj luftës. Të lexosh dokumentet e Hagës, e cilat tregojnë për të vërtetën, nuk është propagandë serbe. Ta ndash luftën e popullit për çlirim nga krimet e individëve është akt patriotik. Patriotizëm nuk është të heshtësh para krimit. Patriotizëm I dashur publik është të mos lejosh që krimi të fshihet pas flamurit, pas simboleve dhe pas sekserve mediatik dhe shikut vrastar. Dhe hajduqve që kanë vjedhë dhe fondi çlirimtar, e kanë plaçit Kosovën për 20 vjet, e kanë instalu Serbinë në Kosovë për 20 vjet, e tash po mundohen me sabotu të vetmin entitet grup politik Kosovës 7 vjeçarit fundit, I cili po e shpartallon Serbinë, po mundohen me sabotu me hjek pe pushtetet vetëm e vetëm, me vazhdu rrugën e zhvatjes, plaçkitjes, sabotimit edhe instalimit të Serbisë në Kosovë. Dhe prandaj, I dashur publik, ne do të vazhdojmë. Si kronikat e barutit nuk do të ndalemi. Do të vazhdojmë të botojmë, do të vazhdojmë të lexojmë dokumentet, do të vazhdojmë të kërkojmë përgjegjësi, do të vazhdojmë të dallojmë luftëtarin e ndershëm nga profiteri kriminal, dëshmorin nga plaçkitsi, sakrificën nga manipulimi, ushtrin çlirimtare të Kosovës dhe lavdinë e saj nga ata që përdorin emrin e saj për pushtet dhe për vrasje politike. Florent Zeçaj, sekseri I shikut, e hapi një derë me video. Kur e pa se pas derës kishte pyetje, prova dhe përgjegjësi, ai e mbylli vetë derën. Pra, më bllokoi. Kjo është krejt kjo histori. Ai më sulmoi, unë kërkova prova, ai shpifi shumë, unë ju përgjigja me fakte, ai I fshiu faktet dhe më bllokoi mua I dashur publik. Dhe tani publiku e di se kush qëndroi përballë debatit dhe kush iku prej tij. I dashur publik, I lutem shumë, mbështeteni këtë kaos të vërtetës me kronikat e barutit, abonoheni me pagesë, folni me të tjerët për gjetjet tona hulumtuese, lexoni hulumtimet tona deri në fund, shfletoni fusnotat sepse është shumë e rëndësishme që të informoheni me kontekst, me përmbajtje, me histori, me zhvillim informacional që është jashtëzakonisht I rëndësishëm dhe I dokumentuar. Folni për gjetjet tona hulumtuese. Mos u tutni, shpërndani materialet tona në rrjetet sociale. Folni me të tjerë, ndani mendimet tuaja në komentet tona. Mos u tutni, duke mos u friksuar, ne ju tregojmë këtyne që kjo kast kriminale politike është e papranueshme, kjo mënyrë të bërit politike është e papranueshme, plaçkitja e fondit çlirimtar është e papranueshme, vrasja e luftëtarëve të lirisë është e papranueshme, vrasja e gazetarëve është e papranueshme, vrasja e politikanëve dhe aktivistëve politikë është e papranueshme, tentimvrasjet ndaj presidentit Rugova janë të papranueshme. Tentimet për linçime publike dhe vrasjen e secilit që flet për të vërtetën dhe guxon t'u përplas të vërtetën në fytyrë janë të papranueshme. Prandaj ju kërkoj mirësisht
dhe shqiptarisht që t'i shpërndani artikujt ton, që të abonoheni me ne me pagesë në mënyrë që të na ndihmoni që ta çojmë këtë kauz të së vërtetës përpara, të konsolidojmë buxhet dhe të zbarkojmë edhe në Kosovë për të hulumtuar më tutje dhe për të thënë të vërtetën ashtu siç është edhe atëherë kur është e dhimbshme. Faleminderit shumë dhe shihemi në raste të tjera. Dhe mos harroni përcjellni artikujt ton që po i shkruaj duke ju referuar dokumentit të Hagës dhe hulumtimeve tjera rrethanore që kanë bëjnë me vrasjet politike të shërimtarëve tonë. Mirupafshim.